let the American people down. And I have to carry that burden with me for the rest of my life. Never been a quitter. To leave office before my term is completed is abhorrent to every instinct in my body. But as president, I must put the interests of America first. Therefore, I shall resign the presidency of up in something, and then it snowballed. It was my fault. I'm not blaming anybody. I want to say right here and now, I said things that were not true. If I try and rob a bank and fail, that's no defense. I still tried to rob a bank. I did not have a corrupt... Hold them and tell you during the 18.5-minute gap. There was no cover-up of any criminal activity. That is obstruction of justice. Now, just a moment. Period. That's your conclusion. Not commit, in my view, an impeachable offense. I was concerned about whether or not the other side was bugging us. I cut off one arm, then cut off the other. No, I don't interpret that way at all. I can't recall that conversation. I said things that were not true. I brought myself in. Why didn't you stop it? I gave them a sword, and they stuck it in. Të nderuar zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma. Tonight Ilva Tare nis sezonin e ri nga Londra, me një intervistë ekskluzive me një nga emrat legjendar të gazetorisë botërore. Ju ndoshta keni dëgjuar për të. Keni parë filmin Frost vs Nixon dhe intervistën e tij të famshme me ish-presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Richard Nixon, kushtuar skandalit të Watergate-it. Por me siguri nuk keni dëgjuar më parë në këtë intervistë ekskluzive të posaçme jetën dhe eksperiencën 47 vjeçare në televizion të Sir David Frost. Sir David Frost, mirë se erdhe në Tonight. It's a joy to be here. It's a privilege. Thank you. Ilva është kënaqësi të jem këtu. Është një privilegj. Filmi Frost vs Nixon zgjoi interes të madh tek audienca shqiptare. Dhe jam e bindur se shumë shikues duan të dëgjojnë direkt nga ju. Çfarë ndjesie është të kushtohet një film? It's an interesting film. I mean, the first time I went, even before the movie, the first time I went to see the play in the West End,
Është një ndjesi interesante. Herën e parë që isha duke e parë shfaqjen në teatr, pasi u vendos në skenë përpara se të bëj film, duke e ditur që isha duke parë vetveten. Në 25 minutat e para isha vërtet tepër i shqetësuar. Më mundonte më shumë ideja nëse shfaqja do të qëndronte vërtetësisht ngjarjeve siç kishin ndodhur se sa portretizimi im. Edhe e vetëm pasi kaluan 20 minuta, fillova të mendoja për karakterin Frost. Thjesht besnikëria ndaj projektit ishte fillimisht shqetësim. Por sigurisht, interpretimi i Michael Sheen ishte shumë i mirë. Dhe Frank Langella në rolin e Richard Nixonit ishte gjithashtu fantastik. Fantastik. This is an historic day, the only time a president has ever resigned from office. Knew about the Watergate cover-up. The man who has committed the greatest felony in American history will never stand trial. I've had an idea for an interview, Richard Nixon. You're a talk show host. I spent yesterday watching you interview the Bee Gees. Weren't they terrific? Why would I want to talk to David Frost? I got $500,000. Really? Frost has hired 3 crack investigators. Can I be crack one? Can I be deep crack? Can I shake his hand? After everything he's done in this country? Are you kidding me? Oh, pleasure to meet you. Mr. President, the American people need a conviction. I'd like to give Richard Nixon the trial he never had. Democracy depends on us. We're not going to let that happen. We're going to make them choke on power and glory. Why didn't you burn the tapes? I didn't want to take any questions on Watergate. Shut it down. Nixon exonerates himself. 4. That would be the worst crime of all. 3, 2, shoot it. Are you really saying the president can do something illegal? I'm saying that when the president does it, that means it's not illegal. I'm sorry. A kishte filmi pasaktësi krahasuar me historinë e vërtet? Mendoni se mund kishte fakte apo çështjet e tjera që mund të ishin përfshirë dhe që u përjashtuan? Well, what happened, Ilva, was that when they came to ask me for the permission to do the play. E vërteta është se kur erdhën dhe më kërkuan leje për të realizuar teatrin edhe më vonë filmin, autorët menduan se do të ishte më mirë që unë të mos kisha kontroll editorial mbi përmbajtjen. Sigurisht, unë mund ta kisha sepse ishte puna ime kjo. Meqense u mendua që nuk do të ishte diçka e Frostit për Frostin, por do të ishte dikush tjetër që do të tregonte për Frostin dhe mos pasja kontroll mbi përmbajtjen do të jepte më shumë pavarësi autorëve dhe do t'i shërbente si shfaqjes ashtu edhe filmit. E personalisht mendoj se ishte një zgjidhje fantastike. Kam lexuar mendimet e kritikëve nga e mbar bota. Edhe nuk kam parë ende asnjë qortuese. Rezultati ishte mos e kënaqshëm. E vetmja gjë e shtuar ishte rreth 5 deri në 10% skena dramatike që duheshin për efektin kinematografik. Siç ishte rasti i dhënies së një profili të ulët profesional përpara intervistës me Nixon, që nuk ishte i vërtetë dhe gjithashtu kishte një pjesë të shkëlqyer në film që u shkruhet nga autori Peter Morgan. Ishte momenti kur Nixon me telefon përpara se të realizonin përballjen për skandalin e Watergate. Ai 5 minutësh në film ishte një portretizim fantastik i Nixonit. Vërtet i jashtëzakonshëm. Of Nixon in that 5 minutes. So that was a good example of what fiction can do. Why was it fantastic? Pse ishte fantastik? Very good thought. Because basically it caught the sort of pyetje interesante. Ishte fantastik sepse shpjegoi thelbin e hipotezave kontradiktore midis Nixonit përmes veprimeve të tij dhe mënyrës se si mendonte Nixon. Në film del qartë që Nixon gjithmonë e kishte ndjer veten si i huaj dhe kur ishte presidenti i SBA-s. Ai ndjehej si i huaj, sikur nuk i përkiste atij ambienti ku përballë tij ishin njerëz të pasur si familja Kennedy, dhe Nixon mendonte se ata ishin zotëruesit e vërtetë pushtetit. Gjatë gjithë jetës tij, Nixon e konsideroi veten si një i huaj i ardhur nga jashtë.
have, a cheeseburger. That sounds good. I used to love cheeseburgers. But Dr. Lundgren made me give them up. He switched me to cottage cheese and pineapple instead. He calls them my Hawaiian burgers. Well, they don't taste like burgers at all. They taste like styrofoam. I hope I'm not disturbing. No. It's a Friday night. You probably got somebody there whom you're, entertaining. No. Well, then what are you doing? A handsome young fellow. An eligible young bachelor. Alone on a Friday night. If you must know, I'm, preparing for our final session. The all-important final session? Yes. Watergate. Because I guess the way you handle Watergate's going to determine whether these interviews are a success or a failure. Should I be nervous? Well, I'm going to give it my best shot. Quite right. No holds barred. No holds barred. You know, it's strange. Now, we have sat in chairs opposite one another, talking for hours, it seems days on end, and yet I've hardly gotten to know you. One of my people, as part of the preparation for this interview, she did a profile on you. I'm sorry to say that I just got around to reading it tonight. There's some interesting stuff in there. From Methodist background to modest circumstances, and then you're off to a grand university full of richer, posher types. What was it? Oxford? Cambridge. Oh. Did the snobs there look down on you, too? Of course they did. That's our tragedy, isn't it, Mr. Frost? No matter how high we get, they still look down at us. I really don't know what you're talking about. Yes, you do. Now, come on. No matter how many awards or column inches are written about you or how high the elected office is for me, it's still not enough. We still feel like the little man, the loser. They told us we were 100 times. The smartasses at college, the high-ups, the well-born, the people whose respect we really wanted, really craved. And isn't that why we work so hard now? Why we fight for every inch, scrambling our way up in undignified fashion? If we're honest for a minute, if we reflect privately, just for a moment, if we allow ourselves a glimpse into that shadowy place we call our soul, isn't that why we're here now? The two of us, looking for a way back into the sun, into the limelight, back onto the winner's podium, because we could feel it slipping away. We were headed, both of us, for the dirt. A place the snobs always told us that we'd end up face in the dust, humiliated all the more for having tried so pitifully hard. Well, to hell with that. We're not going to let that happen, either of us. We're going to show those bums. We're going to make them choke on our continued success, our continued headlines, our continued awards and power and glory. We are going to make those motherfuckers choke! Am I right? You are. Except only one of us can win. Yes. And I shall be your fiercest adversary. I shall come at you with everything I got. Because the limelight can only shine on one of us.
And for the other, it'll be a wilderness with nothing. And no one for company but those voices ringing in our head. Pse mendoni që Watergate është ende skandali më i famshëm i gazetarisë investigative në botë? A nuk ka pasur skandale të tjerë në këto 40 vitet e fundit? Apo gazetaria investigative nuk ka mundur të tregohet e ashpër me peshqit e mëdhenj? I think that Watergate was extraordinary, of course. The first thing is that Nixon was the only president to be forced out of office. In 200 more years. Po, unë mendoj që Watergate ishte i jashtëzakonshëm. Mjafton të themi që Nixon ishte presidenti i vetëm që u detyrua të jepte dorëheqjen për shkak të këtij skandali në më shumë se 200 vjet. Dhe kjo e bën Watergatein unik në këtë drejtim. Por kemi të bëjmë edhe me vetë personazhe. Pavarësisht se ç'mendojnë njerëzit për Nixonin, ai ishte shumë i diskutueshëm dhe intrigues, por dhe shumë i pasigurt me disa njerëz. I ndërtoi vetes një lloj muri përreth vetes. Pra Nixon ishte karakter joshës dhe siç del edhe në film, mbante një qëndrim të tipit. Kush e bëri këtë? Vetëm nga fundi i intervistës dhe i xhirimeve, pranoi në një farë mënyre përgjegjësinë edhe u fal për çfarë kishte bërë. Ishte hera parë që e bëri atë gjest. Kësaj kishte mister në ajër. Ishte ky personazh intrigues në pikpyetje. Një skandal i pashojq siç ishte përgjimi i njerëzve dhe mbi të gjitha, ai u detyrua të ikte nga shtëpia e bardhë. Ju keni drejtë. Ne duhet jemi të shqetësuar për skandale të tjera dhe ngjarje të rënda siç janë zhvillimet e tmerrshme në Siri dhe në vende të tjera. Por Watergate ishte i fokusuar tek një njeri i vetëm, një qenie misterioze, një njeri i çuditshëm, me raste simpatik. Në mes të shumë të natyre as pak. Çfarë karakteri ishte? I'm simply saying to you that as far as I'm concerned, I not only regret it, I indicated my own beliefs in this matter. When I resigned, people didn't think it was enough to admit mistakes, fine. If they want me to get down and grovel on the floor, no, never. Listening to your words depicting Duke ju dëgjuar se si e përshkruani Nixon, më kryet përshtypja që ju e pëlqenit. Like him, the time I didn't like him because, as such, because 30 or so people. Në kohën kur I bëra intervistë, nuk e pëlqeja sepse rreth 30 njerëz ishin në burg pasi kishin bërë gjëra për cilat Nixon I kishte urdhëruar. Ishte e vështirë të mendoje që ata ishin në qeli teksa ne zhvillonim intervistat, ndaj ishte e vështirë ta pëlqeja Nixonin, apo të kishe simpati për të. Ndjeja një lloj keqardhje për tragjedinë e këtij njeriu, që siç e kam thënë edhe në libër, kishte shumë për zemër të ishte I jashtëzakonshëm, por nuk ja doli që të ishte I tillë. Duhet shtoj se fjala e pëlqeja është shumë personale për ta përdorur në rastin e Nixonit, sepse ai e izolonte veten nga bota edhe nga njerëzit. Would you go further than mistakes? The word that seems not enough for people to understand. What word would you express? My goodness, I think that there are three things. Since you asked me, I would like to hear you say, I think the American people would like to hear you say. One is, there was probably more than mistakes. There was wrongdoing, whether it was a crime or not. Yes, it may have been a crime too. Secondly, I did, and I'm saying this without questioning the motives, right? I did
abuse the power I had as president or not fulfill the totality of the oath of office. That's the second thing. And thirdly, I put the American people through 2 years of needless agony, and I apologize for that. Nëse Watergate nuk do të kishte ndodhur, a mendoni se Nixon do të kishte qenë presidenti më I madh I Shteteve të Bashkuara të Amerikës? That's a very interesting thought. I think not. I'll tell you why I think, but it's a very good question. Kjo është një pyetje shumë interesante. Mendoj që jo dhe dua të ta shpjegoj pse. Ajo që shkaktoi skandalin e Watergate ishte paranoja e Nixonit. Ai gjithmonë thoshte, ata që nuk janë me ne janë kundër nesh. Dhe kjo nuk është e vërtetë, sepse për këtë çështje një numër I madh njerëzish ishte pro ti. Disa të tjerë kundër ti, por një pjesë e konsiderueshme e opinionit publik që ishte në qendër, edhe nuk kishte asnjë qendrim, nuk do të thotë automatikisht që ishte kundër ti. Pra duhet të them se ai po e egzageronte me nivelin e armiqësisë, që mendonte se I drejtohej atij. Ja t'jap një shembull për paranojën e Nixonit. Në një pjesë të intervistës ai tha: ata flasin për paranojën time, por paranoja për paqen nuk është një gjë e keqe. Dhe 2 ditë më vonë, antarë të stafit të tij dhe timit vendosën etiketa ku shkruhej: paranoj për paqen. And then by the next 2 days later, his team, as well as our team, all were wearing badges saying paranoics for peace and so on, but so Me fjalë të tjera, ajo që dua të them është se cilësitë që ai kishte dhe karakteri I tij në lidhje me paranojën do dilnin në pa në mënyra të tjera. Dhe ndoshta mund të kishte ndodhur një skandal tjetër apo në një dekadë tjetër, por gjasat janë që do të kishte ndodhur gjithsesi. Besoj se mund të njihin dhe raste të tjera udhëheqësish, politikanësh, që sillen si Nixon. Pra, ose duhet I pëlqesh dhe të jesh me ta, ose je kundër tyre. Por ata janë ende në pushtet dhe nuk janë detyruar të largohen. No, that's right, but the thing is that this particular paranoia, I think all. E vërtet, unë mendoj që të gjithë politikanët kanë një grimcë paranoje brenda tyre, madje edhe pse përpiqen të fshehin këtë dhe të jenë bujar me kritikët e tyre. Por ata nuk e shmangin dot faktin që kur shkojnë në shtëpitë e tyre, qoftë kjo shtëpia e bardhë apo kudo që ndodhen, të mendojnë se njerëzit që I qortojnë janë paksa jo patriotë. Kjo lloj paranoje gjendet pothuajse tek çdo politikan. Is there in almost every politician. A është pushteti ai që I bën paranojak? I don't know whether it's power that I don't think it's power that gives them paranoia. Nuk mendoj se pushteti I bën ata paranojak. Është diçka që vjen bashkë me ta, që I pasqyron më së miri kur janë në pushtet edhe mund të bëjnë diçka për paranojen, të mirë apo të keqe qoftë. Nëse njerëzit janë paranojak në rrugë, poshtë kësaj godine, ashtu qofshin nuk kanë se ç'të bëjnë. Ata nuk mund të shkatërrojnë një vend. Well, so be it. There's not a lot they can do. They can't wreck a country. Do you know what I mean? So that they may be a slightly paranoid barber. Për shembull, një berber ose një dentist mund të krijojë paranoj, por kjo nuk do të thotë që ato mund të shpërfaqin paranojën e tyre. A menduat sinqerisht se do të nxirrnit një lajm për masa botërore nga intervista me Richard Nixon? Pse ishit aq këmbgulës dhe aq besim plot tek vetja deri në pikën që rrezikuat edhe karrierën tuaj? Kujtoj që shitet 5% e aksioneve që zotëronit në London Weekend Television për $200,000, por vetëm disa vjet më vonë vlenin 37 milion sterlina. Do të kishit qenë shumë I pasur nëse nuk do t'i kishit shitur ato aksione atëherë.
Por ju përgjigjet një komentatori të asaj kohe se do të merrnit sërish të njëjtin vendim. Je absolutisht e saktë, sigurisht që do ta bëja sërish. Mendoj që ajo ishte një sfidë, një mundësi e vështirë, padyshim, por bëri histori në mënyrën e saj dhe atë lloj suksesi nuk arrin ta blesh kurrë. Ishte një sfidë që unë e mora përsipër. Sigur Nixon të kishte shpëtuar pa kërkuar ndjesë publike, do të kishte qenë një tragjedi për mua. Megjithatë unë kisha shumë besim tek vetja që mund t'ja dilja mban edhe ai ishte çelësi i suksesit, pasi në fund gjithçka i mbetet në dorë besimit tek vetja. Si gazetar, ju duhet ta dini se bëni gazetari gjithkohën, por që të bësh intervista duhet të kesh besim tek vetja, madje shumë besim. Dhe idealja për një intervistues do të ishte të mos kishte paranoja. And ideally for an interviewer you don't have paranoia either. Po çfarë ju shtyu më shumë? Instikti? Menduat se Nixon kishte diçka për të thënë? I had a hunch that if one could persuade him to do an interview. Unë pata një parandjenjë që nëse dikush mund të arrinte t'ja mbushte mendjen, të jepte një intervistë. Në fund, Nixon do donte të fliste hapur, edhe si shtuhet në gjuhën televizive, ta thonte të tijen për skandalin e Watergate-it. Më kujtohet që kur po regjistronim intervistën në televizion po fliste Jimmy Carter, që në atë kohë ishte president. Carter po i drejtoi kombit. Dhe Nixon tha, po, tamam mire ke. Televizori ka rëndësi. Televizori. Ai mendonte se televizioni do ta shpëtonte në një farë mënyre dhe siç rezultoi, nuk ndodhi ashtu, fal Zotit. I'm sorry. I just hope I haven't let you down. Well, when I said I just hope I haven't let you down, that said it all. I had. I let down my friends. I let down the country. I let down our system of government and the dreams of all those young people that ought to get into government but will think it's all too corrupt and the rest. Most of all, I let down an opportunity that I would have had for 2.5 more years to proceed on great projects and programs for building a lasting peace, which has been my dream. Technically, I did not commit a crime, an impeachable offense. These are legalisms. As far as the handling of this matter was concerned, it was so botched up. I made so many bad judgments. The worst ones, mistakes of the heart rather than the head, as I pointed out. But let me say, a man in that top job, he's got to have a heart. But his head must always rule his heart. Shtatëdhjetë vjeçari është një fenomen i gazetarisë televizive. Djali i një ministri metodist që u bë emri më i njohur i familjeve në të dy anët e Atlantikut, një multimilioner dhe një mik i më të mëdhenjve të globit. Sir David Frost i ka intervistuar të gjithë. Frost jo vetëm ka fituar çmimet më të rëndësishme televizive, por aktivitetet e tij profesionale kanë qenë aq të shumëllojshme se tashmë etiketohet si një njeri konglomerat. David Paradine Frost ka lindur në Tendern në Kent. Pas studimeve në Universitetin e Cambridge, Frost filloi karrierën televizive në 1960 duke prezantuar programin That Was the Week That Was. Kjo ishte java që ishte. Sir David gërshetoi emisionet zbavitëse me programe si The Frost Report dhe intervista serioze politike me zyrtar amerikan dhe kryeministra. Në 1969, Sir David Frost për herë të parë përdori një teknikë që më pas u diskutua dhe kritikua gjatë, i quajtur gjyq nga televizioni, me Emil Savundra, pronari i një kompanie sigurimi makinash që sillte vërdall shumë drejtues automjetësh.
welcome back with me now Dr. Emil Savundra. Most of you will have heard the name in connection with a great many differing incidents, whether it was 1950, the oil for China deal, Dr. Savundra Central, $1,200,000 tended to disappear. 1954, the rice for Goa deal, Dr. Savundra Central, $865,000 tended to disappear. 1958, Camp Bird scandal in Ghana, Dr. Savundra deported. 1959, the Costa Rican coffee beans, and then coming up to date, the fire, auto, and marine. I was a secret agent for certain governments. Your Penkovsky papers are going to be milk and water when it comes out. You said you were a secret agent for the Pope, I believe it was. I've never said that. I've never said that. I've never said that. Other people have said it. The Pope told me. Yeah. Well, the last time I met His Holiness, he hadn't met you. If we go much further, we'll be in trouble here. I think we better call it quits on that one. I'm afraid nobody is a peasant. I'm afraid they're the people who gave you your money. Ah, this is fine. This is fine, because they have given me nothing at all. You've given them nothing at all. They gave you money. No, they gave me no money. I make that absolute categorical statement, and it's a statement that they can always prove, and which no doubt is provided. Like your insurance policy back, and you let me have what I gave you. That one. He said, would you like your insurance policy back, and you give back the money she gave you. When you delegate, it assumes you're in authority. And if you're in authority, you take the responsibility. No. Delegation is from above. When a cabinet minister delegates to a civil servant, he carries the can. Please. When you delegate to somebody, please, you don't. I will suggest that you get practice of management or a few elementary books on the subject and study them first. Let me just, so one last question. You can look at these people here, widows, widowers, whoever they are. Yes. And you can feel, I have no legal responsibility. Right. And I've signed a piece of paper, and I have no moral responsibility either. Thank you. And it's not really the way to end a series, but it's the end of a series. Bye-bye. Në 1977, Frost realizoi intervistën ekskluzive me presidentin amerikan Nixon për ta marrë në pyetje në lidhje me përfshirjen e tij në skandalin Watergate. Intervista u ndoq nga 45 milion shikues. Nixon pranoi fajin në skandal, që detyroi t'i jepte dorëheqjen. Aktualisht, intervista e David Frost me Richard Nixon mbetet më e ndjekura në historinë e televizionit. Lista e emisioneve televizive të Sir David është e gjatë. Programi i Frostit, Frost të premten, më shumë se një mënyrë të jetuar janë vetëm disa prej tyre. Sir David ishte një nga themeluesit e televizionit të Londrines të fundjavës dhe një prej 5 prezantuesve pronar në emisionet e aktualitetit të mëngjesit që filluan për herë të parë në Britaninë e Madhe në vitin 1983. Sir David ka shkruar 17 libra, ka prodhuar 8 filma dhe është fituesi i mjaft çmimeve televizive në Britaninë e Madhe dhe në arenën ndërkombëtare. Si një veteran, një gladiator i medias, a e konsideroni duelin me Richard Nixon si më të vështirin e karrierës suaj? Well, it's difficult to clarify. I think because Gjatë 12 ditëve që ne regjistruam intervistën me Nixon, ne xhiruam plot 28 ore 45 minuta, që ishte jashtëzakonshme kjo. Më kujtohet që ditën e parë e kuptova që kurrë më parë nuk kisha intervistuar dikë për më shumë se 2 orë në mënyrë të pandërprerë. E imagjinoni se si ndjehesh kur e bën për 28 orë rresht. Ishte një ndryshim shumë i madh për mua dhe një gjë tjetër interesante është që Nixon çdo ditë kur vinte për intervistë dukej shumë mirë. Kishte marrë rrezë dielli. Mirë po, kur arritëm tek 2 ditët, ku po diskutohej çështja e Watergate,
Në ditën e parë u shfaqi shplodhur, por pas pyetjeve për Watergate-in, kur erdhi tek intervista e dytë pushtuar e skandalit që ishte 2 ditë më vonë, niksoi dukej sërish si njeriu që vinte nga shtëpia e bardhë me pamjen luftarake për të mbrojtur presidencën e tij. Kështu dukej gjatë pjesës së parë të intervistës. Edhe pasaj papritur në pjesën e dytë të asaj dite, u shfaq më i tërhequr dhe pothuajse i përvuajtur. Ishte i jashtëzakonshëm. Ai ndryshoi edhe fizikisht gjatë pyetjeve investiguese për skandalin e Watergate-it. Suddenly more drawn and that hunted look again. It was extraordinary how he actually changed physically during the Watergate tapings. Si është e vërteta mbi rivalitetin e Nixon dhe Henry Kissinger? Oh, well, it's a fascinating thing that, and in the interviews, as you know, he was very funny with the way he tried. Është një histori e jashtëzakonshme. Gjatë intervistave, Nixon ishte interesant në mënyrën si e përshkroi Kissinger. Problemi në marrëdhënien Nixon-Kissinger ishte ky, që të dy po garonin për të marrë meritat e vendimeve të mira që Nixon mori si president. Being apparently loyal to Nixon. When I interviewed Kissinger, and he would say, well, there's no doubt about it. President Nixon was a very great president. Above all, kur e intervistova Kissinger më tha, nuk ka asnjë dyshim, presidenti Nixon ishte një president i shkëlqyer, mbi gjitha ishte një delegues shumë i mirë dhe ai e kishte zakon që mi kalonte mua të gjitha gjërat më të rëndësishme. E kjo ishte mënyra e Kissinger për të marrë lëvdata për vendimet historike. Thank you very much indeed. Hello, good evening, and welcome. From a group who give great pleasure in one way to another musical group, and one member of it who gives great pleasure in a slightly different way, but much the same. Ladies and gentlemen, Mr. Paul McCartney. Sir David, you are renowned all over the world as the interviewer of the Sir David, ju jeni i njohur në mbar botën si intervistuesi i personaliteteve më të famshme. President, mbretër, princër, njerëz të famshëm, kryeministra. Keni intervistuar çdo president amerikan që nga koha e Kennedy dhe 8 kryeministrat e fundit të Britanisë së Madhe. A kanë këto personalitete diçka të ngjashme mes tyre? Ndonjë karakteristik që gjendet tek disa prej tyre, ose ndonjë e veçantë që i dallon prej nesh të vdekshmit pjesën tjetër? That's very interesting. Well, I think there's one thing that springs to mind immediately is that most people who have Edhe kjo është një pyetje shumë interesante. Gjëja e parë që më vjen në mendje është se shumica e njerëzve që kanë pasur ose kanë ndarë pushtet në një periudhë të caktuar kohore, shfaqen ndryshe pasi kanë ushtruar pushtetin. Edhe njerëzit që është thënë se kanë qenë të tmerrshëm në pushtet, edhe ata janë ndryshuar nga pushteti, janë rritur disi gjatë qëndrimit në pushtet. E ky është një element i përbashkët tek të gjithë. Gjithashtu, ata ndajnë bindjen se të gjithë kanë qenë të suksesshëm. Çfarë do të kenë qenë president, kryeministër, ministri i jashtëm apo ministri i financave. Ata janë të bindur se ja kanë dalë mban. Nuk është një vetbesim i plot ky, edhe në rastin e Nixon, siç po ju thoja, kishte një nivel pasigurie dhe paranoje, por ka edhe ndonjë rast të veçuar kur këto personalitete nuk ishin në gjendje të flisnin, ndoshta sepse anglishtja nuk ka qenë gjuha tyre e mëmës. But that's the other part, I think, so that and then I suppose there are one or two other sort of more or less obviously, I mean, people who couldn't talk very well. I mean, in general, people in power can talk a bit. Maybe in their own language only, but not necessarily. One of the interesting things for me is the fact that that Putin, President Putin as he then was,
Një detaj interesant për mua është fakti që presidenti rus Putin, kur e intervistova herën e parë, nuk fliste anglisht. Dhe kur erdhi koha për intervistën e dytë, Tony Blair më tha ta intervistoja në anglisht. Edhe nëse Putin nuk dëshiron, sepse është përkushtuar shumë edhe flet shumë mirë, pavarësisht hezitimit të tij. Megjithatë, Putin sërish nuk dëshironte të përgjigjej në anglisht pyetjeve të mia, edhe kur përkthyesi simultan, më përkthente mua nga rusishtja në anglisht, Putin shumë më përpara se unë të mbaroja pyetjen, fillonte që të përgjigjej. And then I would ask the next question. But before I had finished almost the question, and certainly before the interpreter could jib in a bit, he had leapt in, he answered my question directly to the English. He was that Ai dukej që ishte impenjuar shumë që ta mësonte anglishtën në mënyrë që të ishte një lider me përmasa botërore. Mr. Acting President, good afternoon. Добрый день. Good afternoon. There we are, speaking English. And the other thing, one of the most delightful men in the world... Dhe një tjetër personazh i jashtëzakonshëm është Mikhail Gorbachev. E kam intervistuar 5 ose 6 herë dhe jemi takuar shpesh ndër vite. Është e çuditshme që zoti Gorbachev kur nuk mësoi anglisht. As e mori mundimin asnjëherë. Nuk flet asnjë fjalë anglisht, as sot e kësaj dite. Edhe është interesante sepse e ka qenë në qendër të vëmendjes së gjithë botës. E ka ndryshuar botën që prej 1984 edhe ndokush mund të mendonte se do të kishte bërë përpjekje të mësonte gjuhë. Por ndoshta një shpjegim është përkthyesi i tij fantastik, Pavel. Nëse Gorbachevi do të ishte duke na folur, ne të dyve tani rusisht, ai do të fliste për 2 minuta rresh në gjuhë të komplikuar edhe kur ai të mbaronte fjalimin, do të kishin mbetur vetëm 3 fjalë të papërkthyera ende në anglisht. There would have been only 3 words left that Pavel needed to add to complete his translation. He was absolutely up to the minute all the way through it. I mean, and they almost have an osmosis between them. Welcome back to this special program marking the 20th anniversary of the fall of the Berlin Wall. In 1989, as this model shows, the Soviet Union was a superpower, both in terms of size and influence. During the 70s and early 80s, relations on either side of the East-West divide became so strained that there was a genuine fear of nuclear war as the United States and the Soviet Union built up stocks of nuclear missiles. One man was to change the Soviet Union and history. Mikhail Gorbachev came to power in 1985 with an agenda of reform. By mid-1989, Poland and Hungary had embraced multi-party elections. By November the 9th, 1989, Europe was irreversibly changing. I talked to Mikhail Gorbachev in Berlin earlier this week. Mr. President, it's great to see you again. Looking back to the great night of November the 9th, 20 years ago, on that day, how did you learn that the wall had started to fall that day? Who told you? Well, I learned about it the next morning. My international experts told me the ambassador had called, the Soviet ambassador had called, and so I learned the next morning. I, of course, was quite aware about what was happening in Germany, in the GDR. I knew that Germans were all worked up, and that is because important things were happening in the world. The Velvet Revolutions, the democratic elections in the Soviet Union and the United States had developed a friendly relationship, and also with others. And at that same time, Germany was still like an island. There was no change happening in East Germany. You have often had the chance to interview. Ju keni patur shansin shpesh të intervistoni udhëheqës të famshëm që kanë qenë publikisht të njohur si kriminalësh njerëzor. Për shembull, në 2008 keni intervistuar Omar al-Bashiri, akuzuar nga gjykata ndërkombëtare e krimeve. Çfarë ndjesi është ti jesh ballë për ballë me këta njerëz?
It's a very different. Funnily enough, one of the that interview took place in Khartoum, and ajo intervistë është zhvilluar në Khartoum. Dhe ishte interesante pjesërisht për çështjen që po diskutoheshin, por edhe për faktin që ai po fliste në një gjuhë huaj, dhe kjo gjë krijoi një distancë, duke i shumë e largët. President al-Bashir to ask him whether he thought there is any chance of peace for the people of Darfur. How has it changed the situation? How has it changed any hope for peace? هي طبعا نحن نستطيع أن نقول أنه ما غيرت. We can say that it has not changed our aim to search for peace because the GEM movement consistently rejects peace. للسلام باستمرار. So, on the other hand, it didn't do that with Mr. Karadzic, who... Për shembull, nuk e pati këtë efekt me zotin Karadzic, I cili gjithashtu nuk fliste anglisht, edhe ndoshta ishte pa efektshme, sepse ajo çfarë po ndodhte aty ishte kaq e dukshme, edhe ne mund ta shihnim me sytë tanë këtë gjë. Ndërsa ajo që po ndodhte në Khartoum ishte larg në Darfur. Por ka shpresë për Sudanin tani më. Ekzistojnë 2 shtete sudaneze dhe mendoj se Omar al-Bashir, pavarësisht akuzave për aktivitetin e tij në Darfur, ka ndikuar. Ka qenë më bashkëpunues edhe pse jam I sigurt që nuk është hedhur përpjet nga gëzimi. Dhe as mendoj që ai e bën këtë shpesh. Edhe ndoshta vendi më I madh në Afrikë, ndoshta është tashmë në rrugën e shpresës për një të ardhme. Does that very often, but he has been. So there is hope. He has been more understanding a bit, anyway, of South Sudan, and so maybe the biggest country in Africa may be on the road to a better future. Si keni reaguar kur e dini që të intervistuarit tuaj po gënjenin? Kur ju kishit fakte se ata po gënjenin? When I knew. When you knew they were lying, they weren't telling the truth. Well, you've got to. Duhet thjesht ta provosh dhe ndonjëherë e bën në mënyrë agresive. E në ndonjë rast tjetër e bën pyetjen në mënyrë më të butë, në mënyrë që I intervistuari të ndjehet I relaksuar edhe pastaj ta pyesësh. Ndonjëherë përsërit pyetjen shpesh. Më kujtohet një rast. Nuk po debatonim ndonjë krim serioz. Por Ted Heath, që ishte në atë kohë udhëheqësi I partisë konservatore në Britaninë e Madhe, edhe ndjej publikisht që ai vërtet e urrente, e përçmonte kryeministrin laborist asaj kohe, Harold Wilson. Ishte një gjë e pazakontë, pasi ndihej që në atë kohë politikanët dilnin bashkë për një gotë, sidomos pas debateve, kryeministri dhe lideri I opozitës ishin pjesë e traditës. And that was very unusual because they were supposed to have a drink together, prime minister and opposition, after the debates are over and so on. That was the tradition, and it was very unusual. And so I just thought I'll just ask a very simple question, and so I just, because that will perhaps disarm him slightly. And so I said, when we got to this area, I said, do you like Harold Wilson? Really? Kështu që unë e nisa me një pyetje të thjeshtë. Basically for his beliefs. A të pëlqen Harold Wilson? Me një ton të shtruar prej bisede normale. Edhe ju përgjigj. Nuk besoj se ka lidhje nëse e pëlqen apo jo. Unë mendoj se çështja është që qeveria duhet të punojë mirë. Edhe unë I thash, po a të pëlqen? A I tha, e kemi pasur disa mosmarrveshje, por ne shkojmë bashkë në disa ngjarje të rëndësishme. Unë të vendit ecim përpara. Edhe unë vazhdova. But you like him. And he said, well, po a të pëlqen ai? Edhe ai tha, po duhet ta shohim këtë punë një herë me shpatullat që I tundeshin. Në atë moment, kur ai u shpreh kështu, të gjithë e kuptuan 100% se çfarë mendonte Heath për kryeministrin Wilson. Dhe kur po I intervistonin për një dokumentar për mua, disa ditë më vonë,
I shfaqen këtë intervistë, këtë pjesë e intervistës që i kisha marrë, edhe në fund të klipit ai tha: "Po nuk nxori shumë nga unë për atë punë, ha?" It was revealed this week that under Labour the number of houses built has fallen, and the number of houses built that have fallen has risen. The Americans pushed out the red carpet for Harold Wilson, unfortunately while he was still on it. And the Conservative Party's sessions at Selsdon Park raised once again the great question: will 1970 see Edward Heath at last leading the Conservative Party to a well-earned victory in the Cows Regatta? Le të flasim pak për lëvizjen tuaj nga legjendaria BBC tek Al Jazeera, që krijoi mjaft debat dhe kuriozitet. Çfarë ju nxiti ta merrni atë vendim? When the challenge came along, po, kur mu paraqit propozimi, vërtet më intrigoi shumë. E kam thënë gjithmonë se nuk duhet të rezistosh sfidave. Dhe e mendoj vërtet këtë gjë. Njerëzit që u bëjnë rezistent sfidave ngurtësohen disi për shkak se nuk kanë pranuar një mundësi që ju është afruar. Prandaj në situata të tilla përpiqem gjithmonë që të përgjigjem thjesht pozitivisht. Në parim mendoj se duhet thënë që kur nuk duhet i trëmbesh një sfide të re. Një përballje. Është edhe një shprehje tjetër që e kam dëgjuar tek përdoret shumë shpesh. Çfarë i bën njerëzit të të ndjekin? Çfarë i ngacmon ata? Besoj se ky është pasioni im. Edhe i yti, mendoja. I suppose that's my passion in a way, trying to find out. I'm sure it's yours too, isn't it? Live from New York. That was the week that was. In England, of course, Lord Hume was in bed with flu. Or, if you prefer it, Lord Home was in bed with flu. At what age did you know that you were a star? 2. My parents were not fond of me. And I've always felt it was because of my religious beliefs. You did Popeye once? Come on, now, David, you're not. You did. But you know how old I was? I was in the 3rd grade. I was 8 years old. Were you? Yes. I remember what you did. I've seen you work, David. I've seen you work. I've seen you work. I know what you're doing. You're a bad man, David. It was, I'm Popeye the Sailor Man, I'm Popeye the Sailor. I've never done that in 35 years. Senator Kennedy. What would you like the first line of a history book about Robert Kennedy to say? I think, again, back to what Camus wrote about the fact that perhaps this world is a world in which children suffer, but we can lessen the number of suffering children. And if you do not do this, then who will do this? So what, in a sense, you're saying is that there are certain situations, and the Houston plan, or that part of it was one of them, where the president can decide that it's in the best interest of the nation or something, and do something illegal. Well, when the president does it, that means that it is not illegal. By definition. Exactly. Listen, David, when I meet this man, if you think the world was surprised when Nixon resigned, wait till I whip Foreman's behind. What would you like, David? I'd like to demonstrate. Well, in fact, show me. You realize that I'm carrying General Electric around under my back. We're wired, you know. I thought we were going to the moon for a while. You know we're spending $4 billion just to get pictures of the moon? Did you know that? We could stand on the money and see the moon.
Prime Minister, you said that in 83, and the ministers knew in November 82. Do you think, Mr. Frost... That was incorrect, what you said to her, wasn't it? Do you think, Mr. Frost, that I spend my days prowling round the pigeonholes of the Ministry of Defence to look at the chart of each and every ship? If you do, you must be bonkers. When was it, Mr. President, you realized that the Cold War was really over? As I look back on it, I think it may have been when these young people broke through to freedom. And I'll tell you, you see, the day we executed the air campaign, I said, we got you. Freedom is not America's gift to the world or Great Britain's gift to the world. Freedom is the Almighty's gift to everybody who lives in the world. Has that terrible assassination attempt affected your decision to carry on with this battle? No, it's that horrific incident in which 158 innocent young men, a woman, a baby lost their lives has just made me more determined to continue. How do your children feel about this? They're old enough now to know the risks you've got to take. They're coping, but obviously they worry. They do want me to continue, though. They understand that I'm doing this for their country and for all the people of Pakistan. And she made the supreme sacrifice, didn't she? Yes, she did. She knew that, though. She knew that, and she spoke about it all the time. You know that, and I know that she had this thought in the back of her mind that they will assassinate me. And you must miss her every day. Every moment, every second. It's still amazing, in a way, to most people, how you got through 28 years and came out of it without being bitter. Well, I would like to be bitter, but I have no time to be bitter. There is work to be done. I've always thought of you as an optimist. David, I've never been an optimist. I am a prisoner of hope. It is my honor to present this honor with admiration and deep affection to my dear friend, Sir David Frost. Thank you all. Thank you so much. And thanks above all to... This doesn't fit with this microphone, does it? That's perfect there. It won't fall, will it? No. First of all, to say thank you to Barbara for those incredibly generous words. And you know, Barbara, ever since we first met, and as long as you live, you will always be to me and to us the First Lady of Television, Barbara Walters. Thank you so much for this. I remember a quote of Ed Murrow, who said, "This instrument, television, it can entertain, it can inform, and it can even inspire. But it all depends on the will of the humans who operate it." That's our challenge, I guess. Thank you very much indeed. Thank you. Ju keni fituar të gjitha çmimet e mundshme që një gazetar mund të marrë, por jeni ende mjaft aktiv në media. Cila është sfida juaj e ardhshme? You never know. When they were going to introduce breakfast television in this country, sfida e ardhshme. Asnjëherë nuk e dihet. Kur Britania do të fillonte për herë të parë Breakfast TV, pra lajme që në orët e para të mëngjesit, na u desh të debatonin për idenë fillimisht edhe pastaj edhe me grupet kundërshtare, por nëse do të më kishin pyetur 3 muaj para se ta filloja atë punë, a do të bësh program mëngjesi, do të përgjigjesha,
program mëngjesi për çfarë? Sepse në Angli nuk ekzistonte në atë kohë. Duhet gjithmonë të përpiqesh themi të ndodhesh aty ku janë edhe kufijtë e rinj. Kur i gjen kufit përballesh me to. It's worked out fantastically well. I mean Later in the programme, we'll be debating whether religion has become a force for good or evil in the world. But if our agenda is to be the key players on the key issues, then how better to begin than with British Prime Minister Tony Blair. A couple of hours ago, I went over to number 10 Downing Street to interview him, and I began by asking him whether he's minded to join today's new Spanish initiative on Israel and Palestine. I'm in favour of anything that moves the process forward between Israel and Palestine. I think it's the single most important objective for us in terms of changing the whole atmosphere and climate in the Middle East. Hello and welcome to a special edition of Frost Over the World. I'm joined today by probably the most talked about man in the world at the moment, Julian Assange. He's the founder of WikiLeaks website and so on, which is currently releasing over a quarter of a million confidential, though not necessarily top secret, American diplomatic cables. He's here in the UK fighting extradition to Sweden, where he's wanted on charges of sexual behaviour, sexual crimes. He's here now, though, and we'll start, obviously, and then continue with him. Julian, just to start with, do you feel that any state has a right, any government has a right to have secrets at all, ideally? When we started, I can't believe it's 6 years, we're starting the 6th year, but Kur filluam, when we started there was what, 50 ku më besohet kanë kaluar 6 vjet. E valët e Al Jazeerës arrinin deri në 50 shtete, edhe 8 milion shikues, ndërsa tani janë 125 shtete dhe 250 milion shtëpi që ta ndjekin, që është një gjë mbreslënse. Ju e njihni vetë mirë Al Jazeerën anglisht. Ajo ishte një sfidë e re, apo lajm që bëri xhiron e botës, por sërish. Po të më kishte pyetur 5 muaj përpara, nuk do dija që do të thojaj, po është një eksperiencë shumë e kënaqshme. Cila është sfida e ardhshme? Nuk e di ende, kemi realizuar disa filma dhe ka gjithmonë gjëra të reja që ndodhin. Unë jam për herë në kërkim të tyre. Tani më ka edhe teknologji të reja që duan shfrytzuar. That was my next question. Are you on Facebook? A jeni në Facebook? No, I haven't embraced Facebook. Or Twitter. No, I'm old-fashioned. Jo, nuk e kam përqafuar Facebookun. As Twitter apo YouTube. Jam shkollë e vjetër në atë drejtim. Nuk di ta shpjegoj pse nuk më tërheqin. Disa nga teknologjitë e fjalës fundit ne i përdorim në Al Jazeera anglisht kur filluam transmetimin me celular. Kur një gazetar ndodhej në Irak, e filmonte ngjarjen dhe nuk kishte nevojë ta transmetonte diku në një qendër televizive. Por kjo mund të dilte direkt nga çanta e tij. To a base anywhere, but he could just transmit it from his back, as it were, you know. Kam parë disa intervista tuaja të viteve të shkuara në YouTube dhe pash që të ftuarit ju bënin dhurata. Kështu John Lennon me Yoko Onon ju dhuruan kutinë e buzëqeshjes me pasqyrën brenda. Çfarë bëni me këto dhurata? I ruani? I love that gift. E doja shumë atë dhuratë. E doja. E vetmja gjë është se është vjedhur nga një dhomë hoteli. Welcome, please, Mr. and Mrs. John Lennon and Yoko Ono. This is Acorns for Peace Week now, so here goes. You ready? Mind the camera there? Oh, no.
Okay, go. If you plant them, you get trees. Not fast enough. Tell me, what's the... Let me help you. No damage, no damage. Am I allowed to... Excuse us, won't you? Yes, do have some, David. Now tell me, what's the significance? Have one of those. Well, acorn is a seed, and seed is a seed of life and hope, and maybe if some people planted them, they'd hope we live that long. I brought you. We brought Here's you another piece. another piece. A present. To David, a box of smile. We give him a lot of gear, he throws it away after. You'll regret it. Still looking for his Picassos. Sit, get it? It's the most beautiful thing I've ever seen. We thought you'd like it. Oh, I adore it. It's the nicest thing I've ever had. Thank you very much indeed. I shall carry it with me at all times. Dhe kjo është dhurata që po ju sill unë nga Shqipëria. Është një bunker suvenir. Gjatë diktaturës Enver Hoxha ndërtoi rreth gjysmë milioni bunker të realizuar me beton nga frika e ndonjë pushtimi armik të jashtëm. Mendova që ishte një detaj interesant nga historia e vendit tim. I thought it was a fascinating detail to bring from my country and to thank you for allowing that. Thank you very much. Well, të falenderoj shumë. Po. Më kujtohet kur kam qenë në Korfuz, në vitin 1988. Liria kishte filluar të vinte në vendet e lindjes, edhe pse në Shqipëri erdhi pak më vonë. Edhe ishin disa projektor të fortë kërkimi, që më bën shumë përshtypje pasi kisha parë kur më parë të tillë. Siç më shpjeguan, ato vinin nga brigjet shqiptare për të kontrolluar arratisjen e mundshme të shqiptarëve. Çdo mbrëmje shikonim këtë skenë dhe dëshironim që liria të vinte edhe tek ju. Edhe fal Zotit. Tani e keni atë. Lavdi Zotit e kemi. A keni një këshill të fundit për studentët që duan të bëhen gazetarë në të ardhmen? Always try and follow up a question. That's in that part of it. Nëse po interviston dikë, gjithmonë dëgjoje. Gjithmonë përpiqu ta pasoni pyetjen me një tjetër. Gjithmonë rri vigjilent për ngjarjen e pritshme. Është një kufi e ri, një horizont, gjithçka e re. Gjithmonë kërkoj një mundësi të re. Dhe është shumë e rëndësishme të mos pranoni kurrë hijon si përgjigje. Edhe nëse ju duhet të ktheheni sërish tek i njëjti person për të marrë përgjigje, edhe nëse ju duhet të trokisni sërish tek e njëjta gazetë për të filluar punë. Besoj se kjo është gjëja më e rëndësishme. Sir David Frost, thank you very much for Ju falenderoj për këtë intervistë. Thank you very much. Më pëlqeu shumë të falenderoj shumë.